Gëzim të madh kishte në familjen e Bekim Mehmetit, veteranit të UÇK-s tashmë të ndjerë, i cili gjatë luftës njihej me pseudonimin Zharava. Në fshatin Vojnovc të Shtimes, donatorë të ndryshëm u bën bashkë dhe familjes së tij ia ndërtuan një shtëpi. Në fshatin Vojnovc të Shtimes u porurua shtëpi e re për familjen e veteranit të ndjerë të UÇK-s Bekim Mehmeti. Bashkluftëtarët e bashkfshatarët e tij thanë se vepra e tyre që dhanë shumë për lirinë e vendit duhet të ndërhohet gjithmonë. Kjo që e bëjmë ne për këtë familje është vetëm një dhuratë modeste. Ndihem të jetë krenor me fat dhe i privilegjuar që së bashku me këshillin lokal të fshatit, banorët për të gjithë banisht të tjerë të jenë mbështetës dhe realizuesi i këtij projekti të jetë domethënës për fshatin tonë, i cili u realizua në mënyrën më të mirë të mundur. Si shtet, si komunë, jemi të detyruar dhe të obliguar t'i ruajmë këtë rri, ta keni perspektivën dritur, ta ruajmë këtë rrini në emën të cilit cilës e dhe kemi varë luftën. Ju e dini që ne gjithmonë jemi mburë që e kemi një rrini të shëndosh, një rrini që nuk e kemë ne për brengë se ku ndurët, kujtë për e lëmë këtë vendë. I pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Shtimes, Naimi Smajli. Përmes kontributi ju si qytetarë të zotajve, treguat dy vlera fuqishme. E para, ndjenjen e respektit që keni për luftën dhe dëshmorët të saj. E dyta, e cila është më e vjetër, është ajo e solidarizimit, e vullnetit, e kontributit, që gjithmonë e ka pasë fshati juaj. Në emër të familjes, Gentian Mehmeti falenderoj të gjithë ata që kontribuan për ndërtimin e shtëpisë së re për familjen e gjagjajt të ti. Të gjithë, ata që respektojnë e çmojnë veprën e Bekimit tonë, fillimisht e vlerësojnë dhe respektojnë dhe vetën, respektojnë luftën e pastër të ushtrisë shtrimtare të Kosovës dhe mbi të gjitha e respektojnë adhejun e tyre. Në fund të këtij takimi u dhan disa mirënjohje e falënderime për gjithë ata që financiarisht dhe moralisht e mundësuan ndërtimin e shtëpisë për familjen Mehmetit.